tani do të ndalemi në disa minuta feste që vijnë nga BCTV. Albani kam pritur në studio. Mirë se u gjeta. Mirë se erdhe Albani. Nuk e kuptoj, më bëjnë mua ditza syt apo ke filluar të shkëlqesh ti më tepër nga ç'duhet? Ja, shkëlqejmë të tërë më tepër se ç'duhet. Në fakt është fal një oferte të cilën ditën e sotme ne do ta sjellim. Mirë se u gjeta edhe një herë, kënaqësi si gjithmonë të jem me jush, të sjellim produktet e familjes tonë të madhe BCTV. Ju e shikoni, Flor? E shikoj. Jo, të shikoj edhe unë ty që po xixëllon. Prit ta vrasë. Edhe ne të shohim Alban. Me miza. Mos e vrita njerëz se njerëz i vret vet. Duhet jo, sigur kemi vendosur disa efekte në montazh të bukura të bukura. Në fakt është projektori lazer. Është efekti i projektorit lazer i cili i jep këtë ndjesi të jashtëzakonshme për sa i përket pjesës së festave. Mbas e kemi nisur pak herët, por ne gjithmonë jemi në pararoj le ta quajmë për të sjellë produkte të cilat do na bëjnë shumë mirë, do na bëjnë që të festojmë. Nuk është thënë. Sigurisht është muaji nëntor përgjithsisht që ne vendosim se si do ta dekorojmë shtëpinë gjatë muajit dhjetor, sepse kemi shumë dëshirë që gjithë dhjetori të jetë fest. Mirë do ishte në fakt, megjithatë unë nuk e lokalizoj projektorin lazer vetëm për festat e fund vitit, mund të jetë për çfarëdo lloj feste, megjithatë sot ne ju bëjmë dije këtë super, super produkt. Është projektori lazer i cili vjen për një shpim fantastik për 6.990 lekësh dhe vjen në shpit tuaja vetëm me një telefonat. Tani, se përshojmë edhe pamjet në fakt në ekran. Imaginoni si shpëtoni nga halet e mdhaja për të nxjerr ato vargjet e mdha me drita ku edhe kur i vendos, domethënë lodhesh, i vendos, i nxorre, i zhbëre, i vendose. Dy punojnë, një punon. Mirë kur i blen të reja, po kur duhet i zgjidhësh ato të vjetra që ke në shtëpi që janë bërë kështu. Edhe çdo vit duhet të blesh të reja, është kosto me vete. Po sigurisht, gjen fëmijët vetëm me një palë. Absolutisht jo, në fakt e keni zgjidhur hallin, ja u them me siguri të madhe këtë, nëse bëni tuajën këtë super produkt i cili është vërtet fantastik dhe ju jep atmosferën e festave. Projektori lazer i cili vjen për 6.990 lekë pa kosto ekstra, mund të merret nga ju në numrin e telefonit 0443 14362, në cilin ju duhet telefononi dhe jepuni jetë festave tuaja, jepuni jetë jetës tuaj. Tani Alban, si prindër i ri që unë jam, edhe ti gjithashtu, gjithmonë shqetësohemi pak për shëndetin e fëmijëve, duke qenë se festat janë të lidhura ngushtë edhe me fëmijët. Sa i sigurt është ky si produkt? Absolutisht. Le të themi në raport me syrin apo ku diun. Këtu shkruan edhe weather resistant, domethënë nuk do të ta shpjegoj tani. Ke shumë të drejtë që pyet, në fakt pyetja është më vend, do ta shpjegoj, është i sigurt. Por ama duhet kemi kujdes sepse të mos harrojmë që është lazer. Pra, do thotë ky lazer funksionon shumë mirë në momentin që ne e hapim këndin, pra mbulon deri në 600 metra katror për sa i përket sipërfaqes dhe nuk është e thënë që ti ta afrosh, nëse e afron, normalisht që do të krijojë një lloj pra ka fuqi të mbulojë 600 metra katror sipërfaqe. 600 metra katror sipërfaqe është projektuar për të qenë pjesë e jetës tuaj. Duke qenë se ne mund ta përdorim atë jashtë, prandaj është weather resistant. Që do të thotë, është i realizuar, i prodhuar, i mbyllur hermetikisht që as i ftohti, as shiu, as dëbora, as i nxehti, asgjë nuk i bën efekt të kundërt. Po, eksakt. Ja tek është një fantazi më vete në fakt dhe mbi të gjitha ka edhe lloje të ndryshme të dizajneve. Sipas festave, besoj që jo vetëm gjatë festës së ndërimit të viteve apo gjatë muajit dhjetor, por pas ditët e dimrit janë shumë të bukura gjithmonë në shtëpi, sidomos edhe fundjavat që mblidhemi me miqtë në shtëpi, edhe më shumë se mos të krijojmë një atmosferë ndryshe, duke pasur një ndriçim të veçantë në ambientin ku shtrohet një drekë apo një darkë. Mund të jetë edhe një ndriçim i veçantë, le të themi, për dhomat e fëmijëve, nuk ka pse të jetë detyrimisht. Darkën për shembull mund të supozosh që ke atë dhomën e bukur me yje, mund të futesh brenda galaksisë. Galaksis, kam një pyetje pasi nuk duhet të marr shumë kohë. Në rast se ne bëjmë një raport të drejtë, themi mes dritave shumë gjyshe me ato vargje që ne zbukurojmë syt me drita të LED-e ku diun se çfarë. Dhe në raport me lazerin. Me lazerin po, me projektorin lazer. Si është në raport me energjinë? Se tani e diti që si janë familjarë. Jo, absolutisht që po, dhe faturat tona çdo ditë rriten më së shumti. Në fakt është testuar. Është testuar dhe mund të ndjekim vetëm pas pak edhe pamjet, të cilat ju tregojnë realisht se sa harxhon. Është një harxhim minimal fare. Në cilin ju nuk do keni fare ndjesin e rritjes së faturës tuaj të energjisë në fund të muajit, vetëm se përdoret projektorin lazer që ne po ju tregojmë. Është fantastik, nuk harxhon fare, është i testuar dhe mbi të gjitha është i mrekullueshëm. Më ngacmove pak Flor, ja tek e kemi në këtë moment edhe pjesën e matjes. Ja, sa del, është matur live, domethënë është realizuar 21.8. Është për dritat normale.
Shikojeni pak. Lazerin sa është? Jo, 0.4. Absolutisht, maksimumi 2.8. 2.8. Asnjë shifër më shumë. Imagjinoni vetë. Pra nga 21.8 në 2.8 është ndryshim shumë i madh. Kolosal dhe ta mendosh që vetëm me 1 ose me 2, varet nga hapësira që doni të puloni, po vetëm me 1, një dhomë juaj është totalisht e ndryshuar edhe totalisht e zbukuruar, le ta quajmë. Nuk keni nevojë më të vendosni ato vargje, ato poça, ti gjeni, ti shpërbëni, ti vendosni, mund të ngulni pastaj edhe ndonjë kapse në mur kur ti vendosni. Absolutisht, kjo vendoset në një cep të dhomës diku larg, do dalim edhe aty dhe më pas gjithçka është e ndriçuar më së miri. Kjo është një pjesë e cila vjen me të dhe kjo ndihmon jashtëzakonisht shumë për sa i përket bazamentit. Që do të thotë, kjo do të jetë për të ngulur në tokë. Është për të ngulur në tokë, por brenda në kuti, të cilin do e shohim, ka edhe polisterolin, shkumën e detit. A pra si janë siguruar që mos të as pra të mos lodhim. Që të cilën ne e hedhim, mos e hidhni, sepse sapo hapet mund ta ngulni në të dhe e vendosni në një cep të shtëpisë dhe gjithçka është e ndriçuar. Pra kjo është për pjesët jashtë, për të ndriçuar fasadat ndaj le të themi, qoftë shtëpia apo edhe biznesi. Edhe brenda, mund përdoret edhe brenda. Po brenda s'kemi ku ngulim, apo në bukpesh. Peshku, prandaj është bukpeshku i cili është në paketim brenda, në cilin mund të ngulet. Pastaj, ja të keke edhe shëmbullin konkret, Flori, se si mund të realizohet. Shiko, kjo është e vendosur, këto të treja që kemi të vendosur, këtu janë të ngulura në bukpesh, i cili është më pas është zbukuruar, që do të thotë, në këtë lloj forme, ju duket edhe më i bukur. Është edhe kamufluar. Është kamufluar në formë perfekte, vendosni zbukurimet dhe zëvendin e vet pranë pemës tuaj vitit të ri, pranë ambienteve tuaja, ka disa lloje, disa forma, të cilat janë vërtet fantastike. Ju ndihmojnë shumë për të festuar e për të ndier mirë. Imagjinoni në shtëpinë tuaj, në dhomën e gjumit tek fëmijët tuaj kur jeni duke lexuar një prall, të ndezni këtë projektor lazer i cili e mbush tavanin plot me yje dhe duket sikur je brenda një prralle. Është realisht shumë efikas dhe shumë i bukur. Ndjen mirë që gjithë. Është shumë e bukur se është e lehtë, zë pak vend, mund ta marrësh edhe me vete nëse shkon të festosh tek miqt dhe ti ndryshosh krejtësisht atmosferën. Pse jo mos ti bësh edhe dhuratë një ndriçim të tillë. Ora s'folim për pjesën e shiut, po kur bie shi për jashtë. Ta thash pak më përpara që çfarë do lloj gjëje të ndodhë. Vetëm nga bora, nuk është lloj bora në shiu. Nuk trembet as nga shiu as nga dëbora. Që nga rratë fort. Unë me borë në kam hallin. Ne është më fort, por si uspyes si fare. Absolutisht është weather resistant që do të thotë as shi, as bor, as breshër, asnjë gjë nuk mund ta nuk mund t'i ndodh këtij projektori nëse e vendosni në ambientet e jashtme dhe do të ndriçoni të gjithë fasadën e shtëpisë apo ambientin që dëshironi. Pra, nëse doni të bëni edhe disko në shtëpi, mund ta bëni me këtë lazer. Nëse doni të bëni një fest fëmijësh, mund ta bëni me këtë lloj ndriçimi. Nëse doni të zbukuroni pemën e vitit të ri, mund ta bëni me këtë lloj ndriçimi. Nëse doni të zbukuroni shtëpinë, lazer vjen për ju dhe çmimi i ditës së sotme është i favorshëm sepse është vetëm në 10 minuta dhe vetëm në shtëpinë tonë. Sa bukur, ëh, çfarë atmosfere festive dhe këngë të dashur. A ndrohet programi? Mos bëhet e bezgjithshme që të shohim vetëm këto drita të jeshile. Janë 9. Dy ngjyra është e kuqe dhe e jeshile. Mira, vazhdo të Jo më jo, ti më pyet e unë po të përgjigjem. Janë 9 program. Janë 9 programe kombinime të ndryshme, të cilat ju mund të ndryshoni, ka një buton këtu mbrapa, ja tek e kemi. Është butoni i kuq në të cilin. Lutem, a një zamin ndro pa këto dritat e mia. Ja, ky është për projektorin. Ja ta ndrojon. Tani të bërat kuq. Tani jeshil. Tani jeshil. Tani dhe të kombinon me të kuqe me jeshile. Ma kombinon të pak me xhaketën dhe me ja, kuqe dhe jeshile dhe me bounce le ta quaj. Edhe duke kërcyer. Duke kërcyer. Ja një ditëlindje që i jep atmosferë shumë bukur. Atmosfera është fantastike. Me thënë të drejtën që të jep një efekt të jashtëzakonshëm. Përdoret gjithë vitin, ne jemi ndalur tek festat e fundvitit, por gjatë gjithë vitit mund të përdoret ky lloj ndriçimi. Anjez, nuk është e vetmja dhuratë që ne kemi për festat e fundvitit, ne do vazhdojmë të sjellim produkte të cilat janë fantastike. Besohemi për këtë, ne kemi nisur me këtë projektor lazer i cili është shumë i bukur. Flori, të pëlqyen, në tre mora unë, me që... Nuk e faj, sepse janë vërtet shumë të mira edhe vinë, sigurisht ty do të bëjmë dhe një dhurat pa tjetër, por vinë për gjithë ata që janë duke në ndjekur në këtë moment e me një qmim fantastik. 6.990 lekë. Mënyrat e tjera të komunikimit me Visi TV? Them numër një herë, 0443-1432 është numër një telefonit ku ju du të telefononi dhe vajzat të cilat janë në call center ju për gjigjen, ndërko mund të... Vazhdojnë të jenë të bukura? Të bukura, ma të janë zbukuruar më shumë. Të kamerak mos të keni ndërkohë shtapë. Janë zbukuruar më shumë se që kanë qenë më përpara. Ndërko keni edhe mënyra tjera të kontaktit ku ju mund të porositni në Facebook, në Visi TV Albania,
linja, mund dërgoni një kërkesë tuaj, ndërkohë edhe në faqen tonë të internetit bctv.al apo një email info@bctv.al. Por mos harroni asnjëherë kanalin 52 në Digital, ku ne jemi 24 orë 24 për të dhënë produktet tona. 6.990 lek është kjo mrekulli e cila ju ndihmon shumë për sa i përket festave. Mjafton të telefononi. Vitin e kaluar ka pasur bumshitjesh dhe shpresojmë që edhe këtë vit festa të vinë në shtëpinë tuaj. Flori ka bërë gati 3 kuti, një për shtëpinë time, një për shtëpinë tonë dhe një për shtëpinë e vet. Tre dhurata. I ka tre për vetë më duket ta njeza po. Faleminderit. Kënaqësi. Sot do nga sot që vetë. Që vetë. Të vetja. Mirë, për sot ka përfunduar emisioni me dhurata dhe atmosferë festive. Faleminderit që qëndruat me ne në shtëpinë tonë. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisionin në shtëpinë tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.